për politikat ekonomike apo element të tjerë specifik. Pra, puna dhe gjetjet e këtij misioni dhe rekomandimet gjithashtu janë mjaft të rëndësishme, jo vetëm për institucionet shqiptare që mbulojnë fushat e ekonomisë dhe të financave, si Ministria e Financave dhe Ekonomisë apo Banka e Shqipërisë dhe të tjerë, por padyshim janë një pikë mjaft të rëndësishme reference dhe për të gjithë aktorët e ekonomisë në tërësi. Në përfundim të këtij misioni, së bashku me shefen e misionit, zonjën Sun, dhe me guvernatorin e Bankës së Shqipërisë, zotit Sejko, kam kënaqësinë të mbajmë të konferencë të përbashkët për shtyp. Përpara se të vijoj me një ekspoze të zhvillimeve kryesore dhe të perspektivës afatmesme ekonomike dhe të financave publike, dua së pari të falenderoj nga ana ime dhe gjithashtu në emër të gjithë stafit të Ministrisë së Financave dhe të Ekonomisë, zonjën Sun, dhe gjithë pjesëtarët e ekipit të misionit të Fondit Monetar Ndërkombëtar, për këtë bashkëpunim shumë me vlerë dhe për diskutimet profesionale që kemi patur bashkarisht gjatë këtyre ditëve të misionit. Më pas fjala do t'i kaloj guvernatorit të Bankës së Shqipërisë, zotit Sejko, duke vijuar me shefen e misionit, zonjën Sun, për të ndarë pikpamjet e tyre dhe mëtej, dhe me kënaqësi të tre do t'ju përgjigjemi pyetjeve të medias. Sa i përket zhvillimeve të fundit ekonomike, goditja globale nga kahu i ofertës për furnizimin me energji dhe mallra të tjerë bazë e shkatuar nga fillimi i luftës në Ukrainë, sigurisht që ka pasur dhe do të vazhdoj të ketë ndikim negativ në ekonominë tonë, siç ka pasur në të gjithë ekonomitë e vendeve të rajonit, të Europës dhe më gjerë. Megjithatë, deri tani, ekonomia ka përballuar relativisht mirë edhe këtë goditje, veçanërisht duke e parë atë në kontekstin e problemeve që po kalon pjesa dërmuese e ekonomive në botë. Rritja ekonomike në gjysmën e parë të vitit 2022 ishte relativisht e fortë në nivelin 4.2%, e gjeneruar kryesisht nga kërkesa e brendshme, si konsumi dhe investimet, si dhe nga kërkesa e huaj neto. Nga pikpamja e ofertës agregate, rritja e gjatë gjysmës së parë ka qenë me bazë të gjerë, ku pothuajse të gjithë sektorët kryesorë të ekonomisë kanë performuar me rritje pozitive. Papunësia gjatë gjysmës së parë të vitit u ul më tej në 11.3%, ndërkohë që punësimi u rrit me 4.3% në krahasim me vitin e kaluar. Lidhur me zhvillimet në pozicionin e jashtëm, gjatë gjysmës së parë të këtij viti, pra të vitit 2022, deficiti i llogarisë korrente u ngushtua me 10% nga viti në vit, si pasojë e rritjes së fortë të eksporteve të mallrave dhe shërbimeve, si dhe rritjes së remitancave. Gjithashtu, neve kemi pasur një rritje me 35% në flukset hyrëse të investimeve të huaja direkte. Kursi i këmbimit të lekut kundrejt valutave kryesore në përgjithësi ka qenë mjaft i qëndrueshëm, ndërkohë që luhatja, si në zhvlerësim apo mbi çmim, ndaj monedhave të ndryshme, ka reflektuar kryesisht konjunkturat ndërkombëtare të tregut valutar. Aktualisht, leku është nënçmuar ndaj dollarit amerikan me rreth 8% dhe mbiçmuar ndaj euros me 4%, që nga fundi i vitit kaluar. Në tremujorin e tretë, ku zhvillohen dhe pjesa më e madhe e aktiviteteve në sektorin turistik, duke gjykuar nga treguesit e tërthorët të disponueshëm, ekonomia mund të ketë performuar me një ritme konsiderueshëm më të larta se tremujori i dytë, dhe ndoshta me një ritëm pak më të ulët se tremujori i parë. Duhet të shohim se si do të zhvillohet sigurisht tremujori i katërt. Pritjet për rritjen ekonomike në tremujorin e katërt mbeten të rrethuara me pasiguri të larta, kryesisht në varësi se si do të shkojnë zhvillimet ekonomike ndërkombëtare. Një ngadalësim i rritjes ekonomike ka të ngjarë të ndodhë në tremujorin e fundit të vitit për shkak të pasigurive të ngritura, gryerjes të ardhurave reale për inflacionit dhe shtrëngimit të kushteve financiare. Prandaj, sa i përket rritjes ekonomike për vitin 2022, Ministria e Financave dhe Ekonomisë ka parashikuar të rrisë për lartë projekcionin në 3.7% nga 3.2% që parashikohej në fillim të luftës. Për sa i përket rritjes ekonomike në vitin e ardhshëm, ne kemi rishikuar për poshtë parashikimin tonë të skenarit bazë në nivelin 2.6%, nga mbi 3% që e kishim në rishikimin e mëparshëm. Megjithatë, nëse ndodh një skenar i plotë recesioni,
të një pjesë të ekonomive të BE-s, që janë partnerët tanë kryesor ndërkombëtar, pra jo vetëm një recesion teknik si ai parashikuar në skenarin bazë, ndoshta edhe rritja e vitit të ardhshëm mund të jetë më e ulët se niveli 2%. Në të njëjtën kohë, ka riskje pozitive që mund të çojnë edhe në një skenar me mbi 3%. Megjithatë, balanca totale e riskjeve aktualisht anon më tepër në kahun negativ. Ndërkohë mendojmë se gjasat për një recesion të ekonomisë tonë gjatë vitit të ardhshëm aktualisht duken shumë të ulta. Edhe nëse një pjesë e ekonomive të BE-s apo dhe më gjerë do të hynë në një recesion të plotë, ne vijojmë të mbajmë këtë parashikim. Megjithatë, ne do të jemi vigjilent për çdo skenar dhe kemi plane alternative përshtatjeje në çdo rast të përballjes me skenarët ndesimist. Natyrisht, çështja kryesore makroekonomike gjatë kësaj periudhe, por edhe në ekonominë tonë, si pothuajse kudo tjetër, ka qenë inflacioni i lartë, i shkaktuar kryesisht nga goditja në ofertën globale të disa mallrave bazë. Megjithatë, është e rëndësishme të theksohet se inflacioni në Shqipëri, në ekonominë tonë, krahasuar me vendet e tjera të rajonit, apo dhe me mesatarin e BE-s, ka qenë ndjeshëm më i ulët. Inflacioni mesatar në periudhën janar-gusht ka qenë 6.1%. Në vlerën më të lartë e ka arritur në muajin gusht, duke arritur në nivelin 8%. Ne sot presim që Instat të publikojë inflacionin për muajin shtator dhe sigurisht do të presim dhe në muajt në vijim. Megjithatë, ne parashikojmë që gjatë këtij viti të kemi një nivel mesatar inflacioni në nivelin 6.5%. Sigurisht që do duhet të shohim se si do të zhvillohen ngjarjet gjatë pjesës së fundit të vitit, kryesisht të ndikuara nga kriza paneuropiane. Ne konstatojmë se ky inflacion i lartë është nxitur kryesisht nga goditja e ofertës dhe besojmë se deri tani nuk ka baza të forta që të vazhdojë një rritje në nivele kaq të larta për inflacionin në të ardhmen. Madje mendojmë se në afat shkurtër, gjatë vitit të ardhshëm do të kemi një reduktim të ndjeshëm të normave të inflacionit. Ne besojmë se gjasat që inflacionit jetë ndjeshëm më i ulët janë shumë të larta në vitin 2023, veçanërisht nëse një pjesë e vendet e Europës do të hyjë në recesion, qoftë recesion teknik apo i plot. Në skenarin ton bazë, ne parashikojmë një normë mesatare inflacioni gjatë vitit të ardhshëm në nivelin 3.6%, me një tendencë rëndëse gjatë vitit, duke u mbyllur në dhjetor të vitit 2023 në nivelin 3%. Megjithatë, kjo është pikpamja jonë për inflacionin dhe sigurisht institucionet të ndryshme mund të kenë pikpamje të ndryshme. Dhe për këtë çështje mendoj se do të shprehet dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe gjithashtu dhe Banka e Shqipërisë, duke qenë se inflacioni tashmë është tema e ditës. Për sa i përket zhvillimeve të fundit të financave publike, situata deri tani është plotësisht në kontroll. Ne mbetemi mjaft vigjilent për ta monitoruar në vazhdimsi dhe për të parashikuar probleme të ndryshme që mund të dalen përgjatë rrugës dhe jemi përgatitur për disa skenar alternativ për shtatje nëse këto skenar negativ do të materializohen. Gjatë periudhës janar-gusht, të ardhurat buxhetore janë rritur me 16% dhe kanë tejkaluar planet në çdo fazë të rishikimit të tij. Me rishikimin e fundit të planit, aktualisht jemi 0.4% mbi plan. Gjithashtu referuar të dhënave operative të muajit shtator, të ardhurat kanë vijuar të mbajnë të njëjtin ritëm rritës. Sigurisht një pjesë e kësaj performance pozitive është ndikuar nga çmimet e larta, por rritja i atribuohet dhe rritjes ekonomike, përveç rritjes së përgjithshme të çmimeve, dhe megjithatë, si rritja relativisht e fortë ekonomike, ashtu edhe përmirësimet administrative në mbledhjen e taksave, kanë qenë faktor të rëndësishëm në performancën e të ardhurave gjatë vitit 2022. Deri tani, buxheti vijon të operojë me një suficit të përgjithshëm fiskal dhe stoku i likuiditetit të qeverisë është mjaft i bollshëm dhe i mjaftueshëm për të vijuar ekzekutimin normal të buxhetit të këtij viti, si dhe në vijim të vitit të ardhshëm. Dhe kjo jo vetëm në skenarin ton bazë, por edhe në rastet e ndodhjes së skenarëve negativ në afat shkurtër. Siç e dini, në rishikimet e buxhetit të vitit 2022, që kemi bërë gjatë këtij viti, nga njëra anë kemi krijuar hapësirë fiskale për të akomoduar gjithë elementet e ndryshëm dhe që kanë ndihmuar në zbutjen e ndikimit të krizës për aspekte të ndryshme sociale dhe ekonomike.
si alokimi i paketave të ndryshme të ndihmës ekonomike për pjesë të shoqërisë në nevojë, alokimin e fondeve të larta për mbështetjen e sektorit energjetik, për të mbajtur të pandryshuar çmimin e energjisë elektrike, si dhe për konsumatorët familjar dhe për bizneset e vogla. Dhe alokimin e fondeve për kompensimin e pjesëshëm të rritjes së kostove të ndërtimit për punët publike. Ndërkohë, nga ana tjetër, dhe mjaft e rëndësishme do të thoja, neve kemi qenë mjaft të vendosur për të ruajtur të pacënuar qëndrueshmërinë e financave publike dhe gjithashtu stabilitetin makroekonomik të vendit. Në rishikimin e fundit të buxhetit në muajin korrik, ne kemi ulur limitin fillestar ligjor të deficitit fiskal me 1% të GDP-s, nga 5% që ishte, e kemi ulur në 4.1%. Në vlerësimet tona të fundit, sipas skenarit bazë, ne presim që deficiti i përgjithshëm fiskal për vitin 2022 të jetë dhe më i ulur se kufiri ligjor i rishikuar në rreth 3.3 deri në 3.5 të produktit të brendshëm bruto. Ne presim gjithashtu që me shumë gjasa, borxhi publik të jetë nën nivelin 70% të GDP-s deri në fund të këtij viti, nga 73.2% që ishte në fund të vitit 2021. Duke vazhduar kështu, qartësisht trajektoren rëndëse të filluar që nga viti i kaluar. Për sa i përket objektivave kryesore të politikës fiskale, sigurisht ne mbetemi plotësisht të përkushtuar në vazhdimin e konsolidimit fiskal, duke synuar uljen e vazhdueshme të borxhit publik ndaj GDP-s, në përputhje të plotë me rregullat fiskal të frenimit të rritjes së borxhit. Gjithashtu, ne synojmë të kalojmë sërish në një balancë primare pozitive, duke filluar nga viti i ardhshëm, ndërkohë që nga viti 2024 e në vazhdim, balanca primare pozitive bëhet detyrim ligjor, pasi fillon zbatimi i rregullit të ri fiskal, që e bën ligjërisht të detyrueshme arritjen e një balance primare pozitive nga viti 2024 dhe në vazhdim. Ne besojmë se ky objektiv kryesor i politikës fiskale bëhet dhe më kritik dhe është në të mirën e interesit të gjerë publik, veçanërisht në një kontekst të ri makroekonomik global, krejt i ndryshëm nga ai i goditjes nga pandemia, i ardhur prej goditjes së ofertës globale dhe rreziqeve të reja të lidhura me të. Duke përfshirë këtu edhe pasigurinë e lartë që rrethon perspektivën e kushteve financiare në të ardhmen e afërt dhe afatmesme. Patjetër që në të njëjtën kohë, brenda kufive që na lejon hapësira fiskale, ne mbetemi të përkushtuar për të zbutur sa më shpejt jetë e mundur ndikimin e kësaj krize në shoqërinë tonë, veçanërisht në shtresat më vulnerabël. Unë do të ndalem këtu dhe do t'ja kaloj fjalën guvernatorit të Bankës së Shqipërisë, zotit Sejko, dhe më pas shefet të misionit të Fondit Monetar Ndërkombëtar. Faleminderit. Nderuar zonja ministre, nderuar zonja Jansund, nderuar përfaqësues të medias, sikundër jemi në dieni, gjatë 2 javëve të fundit, Banka e Shqipërisë dhe autoritetet shqiptare kanë qenë të angazhuara në diskutime intensive me misionin e Fondit Monetar Ndërkombëtar, të kryera në kuadër të artikullit 4. Këto diskutime kanë pasur në fokus të tyre si sfidat aktuale me të cilat përballet ekonomia shqiptare, ashtu dhe reforma strukturore, të cilat do të mundsonin një zhvillim më të shpejt dhe më të qëndrueshëm të vendit në planin afatgjatë. Duke përfituar nga rasti, më lejoni rreth parë të falenderoj misionin e Fondit Monetar Ndërkombëtar për shkëmbimin e hapur të pikpamjeve dhe diskutimeve të frytshme dhe transparente. Në tërësi, konstatoj se Banka e Shqipërisë dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar kanë ndarë opinionet të ngjashme mbi sfidat e zhvillimit që kemi përpara. Rritja e shpejtë e çmimeve në tregjet botërore pas sulmit të paprovokuar ushtarak të Rusisë ndaj Ukrainës i ka përballur ekonomitë dhe shoqëritë të gjithë vendeve të globit, përfshirë edhe Shqipërinë me sfida serioze ekonomike. Inflacioni në vend shënoi vlerën 8% në muaj ngusht, duke shfaqur një rritje të shpejtë dhe duke pasur një bazë të gjerë. Sikurse e kemi theksuar edhe më parë, në gjykimin ton, inflacioni i lartë përbën kërcenimin kryesor mbi stabilitetin makroekonomik dhe mbi rritjen e qëndrueshme dhe afatgjatë të vendit. Ky inflacion gryen fuqinë blerëse të familjeve, rrit pasigurinë për të ardhmen në çdo qelisë të ekonomisë,
nxit volatiliteti në tregjet financiare dhe dëmton perspektivat të afatgjata të zhvillimit të vendit. Për këtë arsye, fokusi primar i politikave ekonomike duhet të jetë marrja e masave të koordinuara për zbutjen e kostove të inflacionit dhe për kontrollin e kthimin e tij në objektiv në një periudhë sa më shpejt dhe me kosto sa më të ulta. Bazuar në këto konsiderata, Banka e Shqipërisë është angazhuar në normalizimin gradual të politikës monetare. Ky normalizim është një proces simetrik me atë të ndërmarrë nga të gjitha ato banka qendrore në rajon dhe në botë, të cilat po përballen me fenomenin e inflacionit të lartë. Ai nënkupton një rritje progresive të normës bazë interesit, duke ndryshuar gradualisht natyrën e qëndrimit të politikës monetare nga pozicioni aktual, i cili ka qenë dhe mbetet stimulues, drejt një pozicioni më neutral që afron një mbështetje më të qëndrueshme për rritjen afatgjat të vendit. Gjatë bisedimeve të 2 javëve të fundit, kemi konstatuar me kënaqësi se ky këndvështrim i ynë ndahet edhe me misionin e Fondit Monetar Ndërkombëtar, por edhe me Ministrinë e Financave dhe të Ekonomisë. Projeksionet tona për të ardhmen sugjerojnë se inflacioni do të vijojë të mbetet në nivele të larta edhe gjatë 2-3 mujorëve në vijim. Mëtej, stabilizimi i çmimeve në tregjet e huaja dhe normalizimi i qëndrimit të politikës monetare do të induktojnë një reduktim progresiv të inflacionit deri në kthimin e tij në objektiv në gjysmën e parë të vitit 2024. Paralelisht me të, projeksionet tona sugjerojnë se ekonomia shqiptare do të vijojë të rritet përgjatë horizontit kohor afatmesëm. Donsa aktiviteti ekonomik do të vuajë pasojat negative të inflacionit, rritja ekonomike e vendit pritet të mbetet në territor pozitiv. Rritja ekonomike do të vijojë të përfitojë nga stabiliteti përgjithshëm ekonomik dhe financiar i vendit, nga bilancet e shëndosha të familjeve dhe të bizneseve, si dhe nga vijimi i mbështetjes me kredi e instrumente pagese nga sektori bankar. Në këtë kontekst, gjej me vend theksoj se sektori bankar shqiptar paraqitet i shëndetshëm, likuid dhe i mirë kapitalizuar. Reformat e vazhdueshme që kemi ndërmarrë në vitet e fundit kanë dhënë frytet e tyre. Konsolidimi i sektorit bankar, përmirësimi i ambientit të kredisë, zhvillimi gjithanshëm i tregjeve financiare dhe i sistemeve të pagesave, si dhe nismat për nxitjen e përdorimit të monedhës kombëtare, kanë sjellë përmirësime të dukshme cilësore në qëndrueshmërinë dhe eficiencën e sistemit bankar. Kredia për sektorin privat ka shënuar një përmirësim progresiv të normës së rritjes, duke kulmuar në nivelin e 13.7% në muajin gusht. Gjithashtu, kredia shfaq një mbulim të mirë të nevojave të biznesit dhe të familjeve për financim afatgjat apo për mjete likuide. Rritja e qëndrueshme e kredisë, si dhe cilësia në rritje e portofolit saj, janë indikator të rëndësishëm të mbështetjes që ky sektor ka dhënë dhe po jep në procesin e rimëkëmbjes së vendit. Për këtë arsye, Banka e Shqipërisë do të vazhdojë të punojë intensivisht në drejtim të rregullimit dhe mbikëqyrjes së kujdesshme të aktivitetit bankar, të zhvillimit të tregjeve financiare dhe të sistemeve të pagesave, si dhe të rritjes së shkallës edukimit dhe të përfshirjes financiare të publikut. Donse sfidat që kemi përpara nuk mungojnë, jam i bindur se industria bankare do të vijojë të jetë një partner i besueshëm i biznesit dhe i familjeve shqiptare. Në përfundim dëshiroj të theksoj se Banka e Shqipërisë mbështet dhe inkurajon ruajtjen e vëmendjes drejt reformave strukturore. Tashmë kjo agjendë reforma strukturore gjen një ankor të fortë në procesin e negociatave që po zhvillojmë në kuadër të antarësimit në Bashkimin Evropian. Investimi i vazhdueshëm në reforma të cilat nxisin dhe inkurajojnë stabilitetin makroekonomik të vendit, përmirësimin e klimës së biznesit, rritjen e eficiencës dhe të konkurrueshmërisë, përmirësimin e kapaciteteve njerëzore dhe institucionale, si dhe zhvillimin e gjithanshëm të infrastrukturës, është rruga e vetme drejt një progresi më të shpejt ekonomik dhe social të vendit. Ju falemnderit për vëmendjen. Ministra është për ju. Zonja Son, fjala është për ju.
Okay. All right. Thank you very much. Thanks, Minister and Governor. Thank you, everybody, for coming today. Please let me first express my sincere appreciation to the Minister, to the Governor, to colleagues of the Ministry of Economy and Finance, the Bank of Albania, and all other counterparts, including members of Parliament and the private sector representatives, for the very close collaboration and open and constructive discussions during our two-week visit to Albania. We just concluded the 2022 Article 4 consultation mission with the Ministry of Finance and the Central Bank of Albania. Please let me walk you through the mission's key findings. First, the Albanian economy has weathered multiple shocks since 2019 relatively well. We project the economy to grow by 3.7% in 2022 on the back of robust activity in tourism, real estate, and services. Growth is projected to slow to around 2% in 2023. Inflation has risen sharply and has become increasingly broad-based. We mean broad-based meaning feeding into domestic inflationary pressure. Headline inflation is projected to remain elevated in the coming months and will only return to the central bank's target of 3% by mid-2024. This outlook is subject to considerable uncertainties, and risk to the outlook are on the downside, and risk to the inflation outlook is to the upside. Atëherë, së pari faleminderit zonja ministre, faleminderit zoti guvernator. Do doja të falenderoja së pari sinqerisht njësër personazhe që të shpreha vlerësimin për ministren, për guvernatorin, për kolegët në Ministrinë e Ekonomisë dhe të Financave, për të gjithë partnerët tanë, përfaqësues të parlamentit, të sektorit privat, për gjithë bashkëpunimin e hapur dhe të ngushtë që kemi pasur gjatë këtyre diskutimeve të dy javëve të vizitës tonë në Shqipëri. Në fakt, sapo kemi përmbyllur misionin e konsultimeve për nenin 4 të vitit 2022, lutem lini që t'ju parashtroj disa prej përfundimeve që ne kemi nxjerrë. Ekonomia shqiptare është përballur mirë me një sër goditjesh relativisht mirë që është prej vitit 2019, ndërkohë që ne parashikojmë që rritja ekonomike të jetë 3.7% në vitin 2022, falë aktivitetit të lartë të fuqishëm në turizëm, në pasuritë e paluajtshme dhe shërbime. Rritja parashikohet të ngadalsojë në rreth 2% sa i përket vitit 2023, ndërkohë që inflacioni është rritur ndjeshëm dhe është bërë me bazë të gjerë, që nënkupton që i përgjigjet rysnive të brendshme inflacioniste. Norma e inflacionit pritet që të mbetet e lartë dhe do të kthehet në objektivin e përcaktuar nga Banka e Shqipërisë prej 3% vetëm në mes të vitit 2024. Ndërkohë që parashikimi është subjekt i pasigurive domethënëse dhe rreziqeve të rritjes, të cilat janë të anuara nga kahu rënës, ndërkohë që inflacioni është në kahun rritës. With twin deficit and high government debt, Albania now faces challenges stemming from very high international food and energy prices, tighter global financial conditions, which are likely to persist, and the economic slowdown in Europe. Prudent policy and vigilances are required to stem rising risks and entrench the positive momentum in the economy. Në deficitet dhe borxhin e lartë, qeveritar Shqipëria përballet tashmë me sfida të cilat rrjedhin nga çmimet që janë rritur, pra çmimet e larta ndërkombëtare të ushqimit dhe të energjisë, kushte më të shtrënguara globale të financimit, të cilat ka të ngjarë të vazhdojnë si të tilla dhe një ngadalësim ekonomik në Europë. Politikat kujdesshme dhe vigjilenca janë të nevojshme në mënyrë që të frenohen rrezikët në rritje dhe që të ruhet sa të mundet momenti pozitiv në ekonomi. Fiscal consolidation, underpinned by a sound medium-term revenue strategy, is vital for rebuilding room for policy maneuver and reducing demand pressure.
We recommend the government to aim for at least a zero primary balance in 2023. This is actually, the minister just confirmed this is what they plan to do in 2023, which means hitting the requirement of the organic budget law 1 year ahead of time. And also for 2024, we recommended the government to stay on consolidation path to reach a primary surplus of 1.5% of GDP. We also urge the government to finalize and implement the medium-term revenue strategy without further delay. Fiscal support should be targeted to the vulnerable and be temporary. Strengthening the efficiency and credibility of public finances remaining crucial for preserving market confidence and mitigate higher borrowing costs for the government. Konsolidimi fiskal i mbështetur nga një strategji e shëndetshme afatmesme të ardhurash është jetik për të rindërtuar hapësirën për manovrimin, për politikat e manovrimit, pra, dhe gjithashtu edhe për të ulur trysninë e kërkesës. Ne rekomandojmë që qeveria të synojë të paktën për 2023 të ketë një bilans primar në zero, diçka që dhe ministria e konfirmoi në fjalën e saj, duke përmbusur kushtin e buxhetit, dhe të synoj të vazhdoj konsolidimin duke vijuar në 2024 me një bilans primar pozitiv me 1.5% të PPB-s. Gjithashtu ne I bëjmë thirrje qeverisë që të finalizojë të zbatojë pavonesë strategjinë afatmesme të ardhurave. Mbështetja fiskale duhet të jetë e shënjestruar ndaj kategorive në nevojë dhe të jetë e përkohshme. Forcimi I efikasitetit dhe besueshmërisë së financave publike mbetet thelbësor për të ruajtur besimin në treg dhe për të zbutur kostot e larta të huamarrjes. In terms of monetary policy, we support the monetary policy normalization undertaken by the Central Bank of Albania. Mirë, vazhdon kjo konferencë përbashkët që po mbahet në Ministrinë e Financave me ministren Derina Ibrahinaj, guvernatorin e Bankës së Shqipërisë Seko dhe përfaqësues të misionit të Fondit Monetar Ndërkombëtar. Do shkojmë një hapësirë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi sërish me edicionin informativ. Dhe përfaqësues të Fondit Monetar Ndërkombëtar. Transaksioneve midis palëve të ndërlidhura, e gjithashtu edhe një ekspozim shumë të lartë. Për këtë arsye, ne bëjmë thirrje për një vigjilencë të shtuar që është jetike për të ruajtur stabilitetin financiar, ndërkohë që kushtet monetare shtrëngohen dhe konfigurimi I sistemit financiar vijon të ndryshojë. Even as Albania grapples with pressing short-term challenges,
The authority need to step up their efforts on structural reforms to lift Albania's potential for sustainable and inclusive growth. Edhe pse Shqipëria vijon të përballet me sfida të ngutshme, afatshkurtra, autoritetet duhet të shtojnë përpjekjet e tyre sa u takon reformave strukturore në mënyrë që të ngrojnë potencialin e Shqipërisë për të pasur një rritje të qëndrueshme gjithëpërfshirëse. So based on these preliminary findings, we will return to Washington and prepare our staff report to the IMF Executive Board for discussion and a decision in early December. And this report will be published shortly after our board meeting. Thank you. Pra, bazuar në këto gjetje, ne do të kthehemi në Washington, do të përgatisim raportin, do t'ja paraqesim bordit ekzekutiv të FMN-së për të marrë një vendim nga muaji dhjetor, fillim të muajit dhjetor, dhe më pas kësaj do të kemi një votim të raportit. Faleminderit. Atëherë faleminderit, guvernator, faleminderit zonja Sun, koha është për pyetje. Ndjekja raport në 24. Ju lutem kam dy pyetje, një për përfaqësuesën e FMN-së dhe një për Ministrinë e Financave. Së pari po e lidh me përfaqësuesën e FMN-së, duke qenë se është diskutuar shumë në lidhje me amnistinë fiskale. Ju si Fondi Monetar Ndërkombëtar keni qenë shpesh kundër amnistisë fiskale, por cilat janë shqetësimet tuaja konkrete në lidhje me amnistinë fiskale? Dhe pyetja e dytë në lidhje me Ministrinë e Financave. Buxheti 2023, çfarë parashikon dhe a do të ketë rritje pagash për sektorë të tjerë, duke qenë se ne jemi dhe në një situatë krize për shkak të konfliktit në Ukrainë. Faleminderit. All right, I'll take the fiscal amnesty question first. We review the proposed tax amnesty law that was released for public consultation in June or July. So, and also we provide our comments and concerns to the government. So just to answer your question, what specific concerns we have? First concern is the draft law. We think the draft law will likely damage tax morale. The amnesty, in our view, can be considered as a get-out-of-jail-free card for large tax evaders because it involves a substantial forgiveness of tax. This is in addition to a full waiver of interest and penalties, and also granting of effective immunity from criminal prosecutions and further scrutiny. So this, will have long-term impact on legitimate taxpayers. If they, because they pay tax on time, but they have to pay regular tax at the tax rate. But for people under tax amnesty, in the proposed law, they will benefit a lot in terms of tax forgiveness. So that's the damage on the tax moral. That's the first concern we have. And we have, we think the government should consider changing the tax amnesty to a voluntary disclosure program. The two differences here, countries implement a voluntary disclosure program because this does not waive tax liabilities. The other concern we have is even for voluntary disclosure program to be successfully implemented, countries need to meet two prior conditions to have a successful voluntary disclosure program. Actually, for the two conditions are these two. One is a sufficiently modern tax administration that is well equipped with robust information powers and adequate audit and enforcement tools. And this competence has been demonstrated to the public to ensure there's a credible threat of detection. So basically what that means this needs to be in place to give confidence that tax evaders who do not come forward will be pursued and punished. And there's unlikely to be another voluntary disclosure program. So this will be the last call. So this is the first precondition for a successful voluntary disclosure program. Second precondition is to have an effective AML-CFT framework that is able to mitigate risk associated with a voluntary disclosure program. So many countries around the world, many emerging market and low-income countries, we have just recently issued a study on this. They do not meet the precondition
for implementing a successful voluntary disclosure program. In the case of Albania, we have to acknowledge the GDT has made significant progress over years with IMF-TA support. But however, its audit and investigation capacity is still weak. Its collection enforcement performance is still poor, with many audit assessments going uncollected. And it has insufficient automatic access to third-party data, particularly financial account information. And on the second precondition, Albania still has strategic AML-CFT deficiencies. So that summarized, we don't think Albania has those two preconditions ready to successfully implement a voluntary disclosure program. Thank you. Atëherë, në lidhje me pyetjen për buxhetin, Ministria e Financave dhe Ekonomisë do bënë përkthimin. Okay. Ne kemi marrë lëreseme na çoj të lutem. Okay. Pra, ideja është që ne e kemi marrë, pra e kemi rishikuar ligjin që kur doli për konsultim publik në muajin qershor, në muajin korrik pra, që në këtë periudhë, dhe natyrisht që kemi paraqitur komentet dhe shqetësimet tona qeverisë shqiptare. Së pari, ligji për amnistinë, pra amnistia mund të konsiderohet si, pra projekt ligji mund të konsiderohet si një dëmtim për moralin tatimor, në kuptimin që mund të konsiderohet si një kartë për të dalë nga detyrimi i pagesës së të gjitha detyrimeve tatimore dhe për të ndihmuar apo për të favorizuar evazorët, duke qenë se përfshin një falje të konsiderueshme të atyre të cilët përveç këtyre kanë gjithashtu edhe një heqje komplet të interesave dhe të penaliteteve, të cilat mund të japin imunitet efektiv nga ndjekja penale, më falni. Gjithashtu edhe nga kontrolli i përhershëm i ligjit, ose kontrolli konstant që ligji mund të bëjë këtyre personave. Gjithashtu, edhe fondeve të tyre. Qeveria duhet të ndryshojë ligjin e amnistisë në një program të deklarimit vullnetar. Por që ta bëj këtë gjë, një program të vetë deklarimit vullnetar duhet ta konsideroj këtë program vetëm kur të ketë mbushur disa parakushte për një gjë të tillë, që do të thotë një sistem mjaftueshëm modern të administratës tatimore, që do të jetë i pajisur me informacion, me kompetenca të fuqishme për marrjen e informacionit, po kështu edhe me një sistem mjaft të përshtatshëm për zbatimin. Gjithashtu edhe në këtë pikë pra duhet ketë edhe kompetenca të cilat janë të dëshmuara për publikun, për të siguruar që ka një aftësi të besueshme për zbulimin, pra administrata tatimore. Natyrisht nevojat për të pasur një të tillë pra sistem dhe për të dhënë konfidencë, besim publikut është që të kuptohet që ata evazorë fiskalë të cilët nuk, si thua, nuk deklarojnë, ata do të ndiqen dhe do të penalizohen për një gjë të tillë. Natyrisht është edhe një tjetër kusht i cili është kuadri i kundër pastrimit të parave dhe financimit të terrorizmit, dhe ky është një kuadër i cili duhet jetë i fortë në vend, ndërkohë që është shumë e rëndësishme të thuhet që përveç kësaj edhe sistemi i DPT-s, i cili natyrisht është zhvilluar me bashkëpunimin e FMN-së, me kalimin e viteve, falë ndihmës teknike, duhet të ketë akoma më tepër, duhet eci akoma më tepër, sepse normalisht duhet të forcoj kapacitetet e veta, jo vetëm kontrollit tatimor, por edhe të hetimit të mangësive, të cilat mund të qëndën kontrollin tatimor, ndërkohë që aktualisht ky nuk është në këtë nivel, pra ka goxha probleme në momentin e kontrolleve tatimore në mbledhjen e të ardhurave, por gjithashtu edhe në marrjen e informacioneve në sistem, nga palët e treta dhe në aksesi në
këtë sistem. Për më tepër, siç e përmenda, edhe në studime që janë bërë në tregje në zhvillim dhe në vendet që janë në zhvillim e sipër, është e vështirë që këto kushte të përmbusen për të aplikuar një program të tillë të vetë deklarimit vullnetar, i cili kërkon të tilla kushte, përveç edhe kuadrit për pastrimin e parave, gjithashtu edhe kundër financimit të terrorizmit. Atëherë shumë shkurt, Ministria e Financave dhe Ekonomisë ka dorëzuar projekt buxhetin për vitin 2023 pranë Këshillit të Ministrave dhe ne sot do të kemi një mbledhje për ta diskutuar atë dhe do t'ju bëjmë dije pas mbledhjes për detajet të buxhetit. Atëherë, Smeralda Topi nga Faktoria, kam një pyetje për përfaqësuesjen e Fondit Monetar Ndërkombëtar. Në fjalën tuaj ju përmendët rëndësinë që ka mbështetja e shtresave në nevojë në kohë krize. Çfarë do t'i rekomandoni konkretisht qeverisë shqiptare në këtë drejtim dhe si e shihni mbështetjen aktuale të qeverisë ndaj shtresave në nevojë? Po ashtu, a ka qenë pjesë e diskutimeve tuaja dhe rikthimi i faturimit të energjisë elektrike përmes dy fashave? Çfarë mendon Fondi Monetar Ndërkombëtar për këtë nismë të qeverisë që u shtyp pak në kohë, por gjithsesi është lënë e hapur për të ndërmarrë në muajin e vijim? Thanks for the question. On the support for the vulnerable group, Albania has government debt of around 70% of GDP. Annual gross financing needs about between 15-20% GDP, and also the financial conditions are tightening. So in a way, the government has very limited fiscal support, fiscal space, we call fiscal space, and it cannot afford providing support to everybody. So that's also one reason we have been emphasizing to target the support. Furthermore, not everyone should be protected against the rise of energy prices, because some people can afford it, some people can't. And it's important to preserve the price signal so that they will encourage energy conservation and also to encourage investment in renewable energies. Finally, as we mentioned, the inflation has been rising in Albania, so the central bank is tightening monetary policy. So for the fiscal policy should not work against the monetary policy tightening. So that's why we're emphasizing, and also important that the government's doing is to tighten fiscal as well. So in this all these contexts, we stress the importance, to target support. Okay, to target how we target the support is only to those who really need it. The Albania already has. I mean, you're going to see from my comments, from our statement. Mirë, vazhdojnë dhe këto diskutime që vijnë pyetje nga gazetarët, drejtuar janë Sanqër dhe përfaqësuese nga Fondi Ndërkombëtar Monetar, e cila në fakt theksoi edhe ligjin për amnistinë fiskale, tek i cili duhet tregohet shumë kujdes për të mos pasur dhe evazion. Mirë, tashmë do zhvendosemi në parlament, pasi sot është 50 dhjetori i Akademisë së Shkencave të Shqipërisë. Në këtë botë kaq konkurruese, nuk mund ta bëjmë çdo